Ajo që sot ne trashgojmë është një situatë që kërkon vërtet një durim të madh dhe kërkon një stërmundim të madh edhe për faktin se çka u ndërtua më parë nuk u ndërtua në fakt, por u bë sikur u ndërtua. E kam thënë edhe më parë dhe përsëris, ne jemi vetmi vend në Europë dhe në rajon që mund të shohim një aks si aksi që lidh veriun me jugun me 26 standarde të ndryshme nga fillimi në fund dhe me dhjetra e dhjetra situata katastrofike nga fillimi në fund. Njësoj si të presësh një kostum për mua dhe masat për krahët t'ia marrësh e rëmbraqes, masat për pantallona t'ia marrësh Bashkim Finos, masat për supet t'ia marrësh Gjeni një tjetër të gjatë se nuk më kujtohet, dhe të pretendosh që kostumi qëndron normal në trup. Nga ana tjetër, dua ta them dhe sot, sepse dëgjoj dhe ridëgjoj këngën e ngulitur në mendje se rrugu bën përpara. Ndërkohë që në këto 7 vite nuk janë bërë rrugë. Në fakt, tendera rrugës u bën përpara. Është e vërtetë. U bën shumë. Rrugë u nisën përpara. U nisën shumë. Por një të mbaruar nuk e gjetëm. Dhe jo vetëm një të mbaruar nuk e gjetëm, por në shumicën prej tyre na u desh të rifillonim projekte nga e para, të rindërhynim nga e para, të ndeshëshim me absurditete, me rëshqitje kodrash sepse si ishim bëra studime geologjike, me diferenca urash, këmbësh urash, në rrugën Qukës Qafploç, e cila dhe ajo do të rimeret përsëri për ta përfunduar. Një urë që lidh dy rëpira kishte 17 metra diferencë lartësie piktakimi A me piktakimin B, që do të thotë ura ishte një lisharse apo shilarse ku mund të qoheshin fëmijët për të rëshqitur nëse do kishte poshtë det, po jo makinat. E të tjera, duke e mbyllur me rrugën e kombit, që është e vetmja rrugë, ku pa dyshim mund të konstatosh standarde, dhe ku përsëri, ende sot që flasim, nuk ka përfunduar puna. Sot që flasim. Me mangësira dramatike dhe me pasigurit madhe në shumë element të saj. Nga ana tjetër, më ka bërë shumë përshtypje një nga studimet që kam lexuar që koha mesatare optimale, mesatarja optimale e ndërtimit të rrugëve nacionale në Gjermani, në vendin perfekt, është 10 deri në 12 vjet, duke pas parasysh që infrastruktura e tyre në gjithë skeletin e saj është e trashëguar nga shumë vite. Ndërkohë që nëse referohemi Italisë, ka rrugë kombëtare të nisura dhe 30 vjetë për para.
dhe 35 vjet përpara. Me këtë duhet them që është shumë e lehtë të flasësh dhe të gjykosh për shpejtësinë nëse një projekt e konsideron se nis në momentin kur ti shikon fadromat që fillojnë ngërmojnë. Në fakt një projekt nuk nis aty. Dhe arsyeja pse ne kemi trashëguar këtë katastrofë nga ata cilët krenohen që e mbushën Shqipërinë me rrugë, është pikërisht sepse nuk bëheshin studime, nuk bëheshin projekte. Për të mos folur për garat, të cilat kanë prodhuar nga nisja dhe shuma fillestare e kontratës, në përfundim edhe tre fishim të fondeve të vendosur. Dhe unë i sfidoj të gjithë të më gjejnë një rrugë në Shqipëri, ku nga inaugurimi me Daule rrugë, tek përfundimi i saj, pjesa e ndërtuar para se sa ne të vinim qeveri është më e madhe sa pjesa e ndërtuar pasi ne kemi ardhur në qeveri.